Diell, herë pas here dhe vranësira, ja çfarë parashikojnë meteorologët. Edhe dita e sotme parashikohet të ketë mot me alternime kthjellimesh dhe vranësira, këto mot të përqendruara përgjatë relieveve malore. Në jug, juglindje, vranësirat do të pasohen nga rreshje lokale shiu në orët e pasdites. Era parashikohet nga kuadrati veriut me shpejtësi mesatare nga 1 në 6 metër në sekondë, e cila hera herës përgjatë vijës bregdetare fiton shpejtësi deri në 10-12 metër në sekondë, deti forcës 1 deri në 2 balë.